Ndërpritet seanca gjyqësore për Kumanovën. Familjarët kërkojnë ndihmë nga ambasada e Kosovës. Anullohet gjyqi për Puç, Zaev dhe Gruevski shkëmbejnë akuza. Izet me gjiti, kryqi qmendurie vëmërot dhe pëmënes, Gruevski, deklarata e me gjitit fushat para zgjedhore. Kriza me refugjatët, Donald Tusk i Komisionit Evropian viziton Shkupin. Aleksandar Vučić paralajmëron dorëheqje, zgjedhjet në Serbi më 24 prill. Ankaraja kundër aliancës, Turqia i thot stop anijeve të NATO-s. Zgjedhjet në SBA, Clinton e Trump triumfojnë në votimit e super të martës. Rreziku nga sulmet terroriste, kampionati evropian pa tifoz. Shikues të nderuar, po ndiqni magazinin informative 21 Live News. Seansa gjyqësore për rastin e Kumanovës u ndërpres sot akoma pa filluar. Kjo ndodhi pasi që avokatët mbrojtës të akuzuarve e braktisën seancën me arsyetimin e mungesës së kushteve dhe mospranin e familjarëve. E këta të fundit në shenjë revolte, sot u drejtuan drejt ambasadës së Kosovës për të kërkuar, siç thanë, ndihmë për t'ju mundësuar pranien në seansa gjyqësore. Seanca e 5 me radhë e rastit të Kumanovës prej në fillim u ndërprej, pasi që avokatët mbrojtës të akuzuarve e braktisën seancën. Avokati Naser Raufi e arsyetoi vendimin duke thënë se nuk ka hapësirë të mjaftueshme në sallë dhe për shkak të mospranisë së familjareve. Gjykatësi i çështjes i paralajmëroi avokatët se do të dënohen dhe se do të paguajnë të gjitha seancat gjyqësore, por edhe përkundër kësaj, avokatët nuk u kthyen, ndërsa gjykatësi i shqiptoi dënimet të tre avokatëve. Megjithatë, avokatët mbrojtës së Naser Raufi, Bojar Dardhishta dhe Mefail Arslani theksuan se nuk do të prezantojnë në seanca deri në përmbushjen e kushteve. I kishin premtime nga ana e trupit gjyqësor që do të realizohet, që minimum para kushtet të realizohen, që të mbahet një seancë ku do të jenë prezent, domethënë edhe publiku do të jetë, edhe familjarët. Por edhe kjo është po ashtu me rëndësi që do të jenë para kushtet që çdo avokat jetë i ulët sipas ligjit të ri për procedurën penale afër të arrestuarit, të akuzuarit. Kjo gjë nuk u realizue, për atë arsye ne bojkotuam seancën e sotme dhe nuk do të vazhdojmë me seancën derisa më plotësojnë këto kushte që kërkuam ne avokatët sot. Edhe avokatët e tjerë theksuan se gjykata duhet të siguroj kushte për sigurim transparent. Gjykata themelore Shkupi 1, sipas sistemit ligjor të drejtësisë në Republikën e Maqedonisë, i detyrohet të siguroj kushte për gjykim fair dhe të drejtë të këtij rasti penal. Përderisa nuk përmbushen kushtet, në seancën e ardhshme nuk do të marr pjesë asnjë avokat mbrojtës. Familjarët e të akuzuarve të revoltuar nga situata e krijuar në gjykatë dhe për muslimin e tyre në seancë, në shenjë revolte u drejtuan drejt ambasadës së Kosovës. Dashuria Sefa, njëra nga familjarët, theksoi se si shtetas të Kosovës kërkojnë mbështetje nga ambasada që të mundësohet ndjekja e seancave. Tash kanë kaluar me një sallë shumë të vogël, ndoshta ky është thjesht një pretekst për të mos na lejuar neve me shfrytëzuar drejtën tonë, me marr pjesë, me qenë prezente, me thënë në seancë. Kjo është një drejt ligjore, ne nuk kërkojmë asgjë jashtë ligjore, edhe një drejt kushtetuese Maqedonisë. Përderisa janë seancat e hapura, është e drejtë jonë që të marrmi pjesë në seanca. Në seancën e sotme ishim paraparë që do të dëshmojmë 5 persona, kryesisht banorë të lagjes së Trimave në Kumanov, për të dëshmuar për ngjarjet e 9 dhe 10 majit, por ndërprerja e seancës pamundësoi dhënien e dëshmive, ndërsa seanca e radhës u caktua për 8 mars. Edhe seanca gjyqësore për rastin Puç është anulluar dhe e njëjta është caktuar të mbahet më 3 maj. Sipas prokurorisë speciale, shtyrja e seancës është kërkuar pasi që gjykata nuk ka vepruar sipas kërkesës së tyre, por nuk kanë munguar akuzat e ndërsjellta midis kryetarit të VMRO të PMNE-s Nikola Gruevski dhe atij të LSDM-s Zoran Zaev. Me kërkesë të prokurorisë speciale publike sot u shtyi procesi gjyqësor për rastin Puç. Nga kjo prokurori theksuan se nuk janë plotësuar kushtet për këtë proces gjyqësor, për shkak se nuk është thirrur dëshmitari kryesor, i cili njëkohësisht është dhe i dëmtuari në rastin Puç. Nga prokuroria speciale gjithashtu, janë ankuar se gjykata nuk i ka mundësuar atyre që të pranojnë dëshmit.
por përgjigja e gjykatës ka qenë se Këshilli Gjyqësor vendas duhet të ftojë në seancë kryesore, ndërsa prokurorisë publike i është mundësuar qasje në hapësirën e gjykatës. I dyshuari në rastin Puç, kryetari i LSDM Zoran Zaev, deklaroi se dëshmitari është Nikola Gurevski, i cili po ik përballjes me gjykatën. Ai tha se gjykata po mbron interesat e partisë në pushtet. Eve zoshtë stoi vë dogovorot përgjino, reformi vë pravosudstvo. Askund në bot nuk ekziston gjykat e cila i largohet e stërzgjatën dhe nuk dëshiron të ndaj drejtsin. Jap se në marveshjen e përgjinës qëndron reforma e gjyqësorit. Një gjë këtë tillë nuk ekziston askund në bot, përveç ndoshta në Korenë e Veriut. Dëshmitari vetëm në këtë lëndë quhet Nikola Gurevski, shmanget për të prononcuar. Lidhur me këtë rast, sot du deklarua dhe kryetari VMRO dëpomnes Nikola Gurevski, duke drejtuar kritika ndaj kryetarit LSDM Zoran Zaev dhe prokurorës speciale Katica Janeva, se po qëndrojnë mbi gjykatën dhe kushtetutën. Niti su mbi u povikan, niti imam pokana. Unë nuk kam qenë i ftuar, s'kam pasur ftesë dhe nuk kam ditur se duhet të jem dëshmitar në seancën e sotme. Këtë e din mirë edhe zonja Janeva edhe zotri Zaev. Megjithatë, është e qartë se dikush ka kërkuar arsyetim që të shtyhet seanca e sotme dhe të blejnë edhe një muaj kohë. Seanca gjyqësore për rastin Puçi është anuluar dhe njëjta është caktuar të mbahet me 3 maj. Në rastin Puçi janë akuzuar kryetari i LSDM Zoran Zaev, i shefi i shërbimit sekret Zoran Verushevski dhe bashkëshortja e tij, si dhe 3 persona të tjerë. Prokuroria themelore publike për ndjekje të krimit organizuar dhe korrupsionit dhe Prokuroria themelore publike e Shkupit përmes një komunikate thonë se nuk janë të sakta pohimet se refuzojnë të bashkëpunojnë me prokurorin speciale pas njoftimit të sotëm të kësaj të fundit. Deri tani ndaj çdo kërkese të prokurorisë speciale, këto dy prokurori kanë vepruar në mënyrë të duhur dhe në kohë. Të gjitha lëndët e kërkuara janë dorëzuar me të gjitha dokumentacionet në dispozicion në afat kohor të caktuar me një ligj. Një pjesë e vogël e lëndëve të kërkuara në mënyrë shtesë janë dorëzuar Këshillit të Prokurorëve Publik si organi vetëm kompetent para të cilit Prokuroria Speciale përgjigjet për veprim në pajtim me ligjet, thuhet në reagim. Prokuroria Speciale Publike sot njoftoi se po ballafaqohet me probleme me ushtrimin e veprimtarisë së saj, sepse siç thonë zyrtarët e saj, përkundër kërkesave të drejtuara për dorëzimin e më shumë lëndëve për shqyrtim, të di prokurorit nuk kanë vepruar ndaj kërkesës së Prokurorisë Speciale. Kreatitet e vendosura në objektin në sheshin Macedonia janë në pjesë e projektit Shupi 2014. Arkitekti Miroslav Gërçev vlerëson se këto skulptura nuk paraqesin kulturën dhe artin Macedonas dhe se nuk duhet të harxohen para të popullit për gjëra të panevojshme. Por nga ana tjetër, kryetari i shoqatës aktiviteteve të qytetit të Shkupit, Vangel Bozhinovski, konsideron se projekti i Shkupit 2014 sa i suksesshëm duhet të hyjë në histori. Vendosja kariatideve paraqet krim ndaj kulturës dhe artit Macedonas. Kështu vlerëson profesori universitar dhe arkitekt i njohur Miroslav Gërçev. Si pas ti, këto skulptura nuk duhet të vendosen si përmendore për mbrojtje të kulturës, sepse nuk prezentojnë artin e Macedonisë. Tje skulpturi ne smet dhe se stavat nikade. Ato skulptura nuk duhet të vendosin askund, por ato nuk duhet të paguen me paratë të popullit, me paratë të atin paguesve dhe paratë të qytetarve. Ato janë një grup kriminal që kanë nxjerrë nga xhepi joni përbashkët. Ato duhen me përgjithësi të harxhohen për të mirën e përgjithshme, sepse ato janë para publike që duhet të harxhohen për të gjithë. Kurse arkitekti Vangel Bozhinovski e vlerëson projektin Shkupi 2014 si diçka pozitive që i ka ndodhur Shkupit. Ai thekson se në të ardhmen pikërisht për këtë projekt duhet të hapet një libër që do të shënohen efektet negative dhe pozitive. Ishte e nevojshme të ketë guxim që të fitohet ajo hapësirë dhe për këtë kjo qeveri ka bërë diçka që besoj se nuk ka qenë ide të parave dhe mendoj se nëse ata nuk e fillonin, besoj se një periudhë të afërt kohore mund të bëjë një gjë e tillë dhe konsideroj se është diçka pozitive për këtë qytet. Në shesh, në objektin City Gallery do të vendosen 13 kariatide, përkatësisht skulptura që luajnë rolin e shtyllave atraktive. Janë nga mermeri dhe janë të kushtueshme. Ato kanë një lartësi prej 3 metra e gjysmë. Kryqi në Butel vazhdon të mbetet tema aktuale dhe disa ditë pas vendosjes gurthemelit në hyrje të kësaj komune.
Edhe pse është donacion nga organizata qeveritare nga BDI, thonë se kjo është një skenar i përgatitur nga partneri i qeverisë VMRO-DPMNE. Lideri i VMRO-DPMNE-s përgjigjet të shkurt lidhur me këtë temë. Deklaratat e BDI-s janë vetëm fushata parazgjedhore, tha Gruevski. Do ndërlidhem me Nënkryetari i BDI-s Izet Mexhiti kërkoi ndihmë nga Partia Demokratike Shqiptare dhe organizatat joqeveritare që të parandalohet vendosja e kryqit në komunën e Butelit. Sipas tij, vendimi i VMRO-DPMNE-s dhe kryetarit të Kongresit Botror Maqedonas Todor Petrov është një çmenduri dhe është vendim i keq dhe për shqiptarët, por edhe për maqedonasit që jetojnë në këtë komunë. Mexhiti bëri thirrje që mos të bien në skenarin e përgatitur të VMRO-DPMNE-s, që sipas tij është vendos luftën në terren fetar. Jemi ballafaquar me një budalaki, dhe me thonë të Todor Petrovit dhe të vëmërot dhe pëmënës, nuk dum të futimi, dhe me thonë, në skenarin e vëmërot dhe pëmënës, apo të nëndzirin në një teren fetar, ku ata du të nëndzirin atje, përshkak se atë nuk mund të afitojnë, përshkak se e kanë të gabumë dhe të humbën luftën, se shqiptarët janë një shembull botëror për marrëdhëniet ndërfetare, do të thonë konsoliduame ndërmjet komuniteteve ndryshme. Nënkryetari i BDI-s tha se kryqi është përgjigje e padrejtë e VMRO-DPMNE-s për shqiponjen e vendosur në Çajër. Nga ana tjetër, lideri i VMRO-DPMNE-s Nikola Gruevski mohon se partia e tij ka diçka të bëjë me vendosjen e kryqit në komunën e Butelit, kurse deklaratat e kryesisë së BDI-s i sheh si fushat parazgjedhore. VMRO-DPMNE asnjëherë edhe as tash nuk ka bërë ndonjë skenim, kurse zoti Mexhiti supozoi se ka hyrë në fushat parazgjedhore pasi që jep deklarata të tilla. Nënkryetari i BDI-s Izet Mexhiti tha se kjo nuk është hera e parë që partia e tyre kundërshton VMRO-DPMNE-n, duke rikujtuar rastet me Strugën dhe Kërçovën. Në ndërkohë nga BDI dje informuan se kanë formuar komision për të shqyrtuar ligjshmërinë e vendosjes së kryqit në Budel, të cilën do ta udhëheqë Izet Mexhiti. Vendosja e simbolëve fetare dhe etnike në për qytetin e Shkupit kanë provokuar reagime, ndërsa pikërisht mbrëm në emisionin Klik Plus u debatua se këto simbole apo vendosen me marrëveshje politike apo si fushat parazgjedhore. Në vazhdim ju sjellim një fragment nga ky debat. Simbolet që prishin punë ishte tema për të cilën u debatua mbrëm në emisionin Klik Plus. Nënkryetari i BDI-s Izet Mexhiti tha se vendosja e kryqit në Butel nuk është kundërpërgjigje e shqiponjës, sipas tij, shqiponja është vendosur për respektimin e ish luftarëve të UÇK-s. Monumenti i shqiponjës është vendos për realizim të një ideali, për respekt ndaj kësaj vlere, dhe unë nuk mund të kuptoj komunitetin tjetër që të reagon për Shqiponjën, kur në anën tjetër, dhe me thonë, kam vendosë shumë figura, po thuj se tërkopshin zoologjik. Nërsa nga anën tjetër, këshiltari PDSH-s në qytetin e Shkupit Idris Orana, tha se vendosit e monumenteve në Shkup po bën me procedura ilegale. Pasi që kjo është në Makedonska Brigada dhe Lazo Tërpovski, përmendorja, ato janë rrugë kryesore që i mirëmbanë, qyteti Shkupit. Aty ka kopë me rakit, është përse kemi hinë në hisë Kosë Trajnovit? Jo, me ti në Kosë Trajnovit, ti s'kish kam hinë Kosë Trajnovit. Po, unë jam kretari Çajirit. Êshtë një sen tjetër, ti Kosë Trajnovit s'kish kam hinë hisë, që ti shumë mirë i ndanë edhe tenderat, i ndanë edhe hajnit edhe të gjitha gjanët në atë. Të gjitha gjanët i ndanë me atë zbashkë. Gazetari Arben Ratkoceri theksoj se në rastet e këtila mundet që situatat të del jashtë kontrolit dhe të nxiten konfliktet armatosura. Nuk duhet të gjindemi në një situatë që këtë proces tani duke shfrytzu preteksin e kryqit, i cili do tjetë indihmum, besoj, edhe nga faktor, nga armet shqiptare, para të gjithash mendoj nga partia kryesore në pushtet VMRO-DPMNE, dhe mos na del situata nga kontrola, mos harrojmë se ne shqiptarët kote e fundit në rajon, ndoshta veç edhe në Shkup, kemi shku edhe deri në ekstreme më të mëdha dhe kemi prodhu edhe ushtarë për lufta, për organizatat ndryshme terroriste dhe nuk duhet në habit që mund nxemi në një situatë shumë më të keqe. Analisti Albert Musliu tha që kjo që po ndodhë është diskriminim, pasi si pas ti, ligjet vlenë vetëm për shqiptarët. Si ligji vlenë për komunën e Gostivarit, ose për komunën e tjera shqiptarët, të nem duke se tregu qendra akoma qëtë Marshall Tito, se nuk mund ndrojë të emni.
Si për disa sende vlen ligji për shqiptarët, për komunat Maqedonia nuk vlen. Ju kishit problem si komunë për emnat e shkollave, ndërsa komuna e Butelit një vendim e kalon kështu në mënyrë eksprese e nuk ka reagim. Ajo është e pafalshme. Etiologu dhe analisti Ramadan Ramadani tha se kjo që po bën VMRO TPMN me rastin e Kryqit dhe kjo që po bën BDI-a me rastin e Shqiponjës është uzurpim i simboleve. Si për shembull mundet mos thirret atë ditë Gzim Ostreni, kryetar tani është një partisë krejt tjetër, po nuk thirret me një vend ku Erifi akon shef i shtabit general i asoj ushtrisë çlirimtare kombëtare. Domethënë sipas fejes ortodokse edhe kanoneve të saj nuk lejohet kikish, kjo është e huaj për praktikën e tyre. Domethënë kjo është me të folmën tonë është bidat në fejen e tyre. Domethënë është diçka sikur na me boni minare pa xhamin. Në këtë debat, analistët gjithashtu theksuan se keqpërdorimi i fesë dhe i simboleve është tetë i rrezikshëm, duke parë atë se çfarë po ndodh në përgjithë botën. Zgjedhjet e besueshme janë dalja vetëm nga kriza politike. Ky ishte mesazhi i përbashkët pas takimit mes kryetarit të partisë Uniteti, Gzim Ostreni, me homologun e tij nga Partia Liberale, Ivon Veliçkovski. Të dy kryetarët kërkuan nga elita politike sjellje më të përgjegjshme me qëllim që të evitojnë situata ku krijohen ndarje nëpërmjet të qytetarëve. Sipas Ostrenit dhe Veliçkovskit, vetëm me një shoqëri kompakte ku dallimet nuk janë pengesë, mund të kemi shtet funksional. Liderët e të dy partive u ndalën edhe tek kriza e refugjatëve, duke theksuar se është sipas tyre ngarkesë e madhe për vendin, por edhe sfidë për Maqedoninë dhe vendet e rajonit. Kryetari i Maqedonisë Gjorgj Ivanov dhe prezidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk, i cili po qëndron në Shkup, u takuan për të diskutuar mbi gjendjen e refugjatëve në Xhevxheli dhe në kufirin mes Maqedonisë dhe Serbisë. Këshilli Evropian kërkon zgjidhjet e përbashkët evropiane për krizën e refugjatëve. Përveç problemit të refugjatëve dhe emigrantëve, Tusk dhe Ivanov mësohet të kenë diskutuar mbi procesin e eurointegrimit të Maqedonisë. Njeri i pari i Këshillit Evropian deri nesër do të realizojë takime edhe me zyrtar në Vjenë, Ljubljanë, Zagreb. Qëllimi i këtyre takimeve është ndërtimi i konsensusit evropian për ballafaqimin me fluksin e refugjatëve. Ndërkaq, nga mëngjesi i sotëm, autoritetet maqedonase lejojnë hyrje të grupeve më të vogla të refugjatëve. Slovakia do të jetë për krah Maqedonisë në përballimin e krizës së refugjatëve. Këtë porosi sot edhe kryeministri slovak Robert Fico gjatë qëndrimit në qendrën për pranimin e refugjatëve në Xhevxheli. Ai veç kësaj tha se kanë ardhur edhe për të vizituar policët slovak që po sigurojnë kufirin midis Maqedonisë dhe Greqisë. Kryeministri slovak Robert Fico, i shoqëruar nga një delegacion qeveritar, ishte sot në kampin për pranimin e refugjatëve në jug të vendit. I pritur nga ministri i Brendshëm Oliver Spasovski, kryeministri slovak tha se vendi i tij është i gatshëm të ndihmojë Maqedoninë në përballjen e kësaj krize. Kur takova presidentin tuaj javën e kaluar, biseduam për zgjidhjet të mundshme të krizës me refugjatët, ndërsa nga i kërkova të më dërgojë një letër me pajisjet dhe mjetet që u nevojiten Maqedonisë të hënë në ardhshme në samitin e Këshillit Evropian, shpresoj që të bëhet në zgjidhje evropiane për emigrantët, shoh që ka nervoz të madhe, por bashkëpunimi bilateral duhet të vazhdojë dhe duhet të zgjidhet një zgjidhje sa më të shpejtë. Kryeministri Fico bashkë me ministrin e brendshëm të kabinetit të tij Robert Kalinak, por edhe me ministrin e brendshëm Nikoqir Oliver Spasovski, kanë ndjekur nga afër fluksin e madh të refugjatëve që kanë ngelur në zonën ndërkufitare. Ministri Spasovski kërkoi mbështetje më të madhe në përballimin e kësaj situate. Për shkak të uljes së presionit që e kemi në kufirin me Greqinë, lëshimi ditor i refugjatëve do të varet prej asaj se sa refugjatë do pranohen nga vendet e Bashkimit Evropian. Për këtë arsye apeloj që bashkëpunimin e ndërsill që i kemi me vendet nga rajoni të jetë në drejtimin e vendimeve të qarta dhe precize. Ai theksoi se Maqedonia është e gatshme të respektojë të gjitha vendimet e Bashkimit Evropian, edhe pse nuk është pjesë e saj. Delegacioni i Slovakisë gjatë qëndrimit në këtë zonë vizitoi edhe kontingjentin e policëve slovak, të cilët në bashkëpunim me policët vendor po sigurojnë kufirin me Greqinë. Shefi diplomacisë greke Nikos Kocias në një intervistë për televizionin greke Sky deklaroi se Austria, Hungaria dhe vendet e tjera
po e shfrytëzojnë Maqedoninë gjatë kësaj periudhe të krizës së refugjatëve. Sipas këtij vlerësimi grek në fillim të krizës ka qenë se qeveria e Shkupit ishte impresionuar nga roli që ishte dhënë nga këto vende evropiane, duke vlerësuar se do të zgjidhin problemin e tyre. Kocias tha se tani ata e kanë kuptuar se po shfrytëzohen nga këto shtete. Sipas tij, ata që tani duhet të bëjnë ish Republika Jugosllave e Maqedonisë është se duhet të kuptojnë se nëse vazhdojnë kështu, kjo qasje do t'i kushtojë shumë. Ministri i Jashtëm grek tha se Shkupi dhe Athina po ndërtojnë masat e mirëbesimit midis dy vendeve. Çështja modernizimit të RM-së dhe blerja armatimit, patatime dhe taksa doganore i grini deputetët e pushtetit dhe të opozitës. Deputetët e opozitës u shprehën kundër kësaj, duke thënë se bëhet fjalë për projekt të dyshimt, ndërsa deputetët e majorancës u kundërpërgjigjen me akuza. Ky propozim ligj duhet të miratohet me të dy të tretat e shumicës. Me plotësimin e ligjit për mbrojtje, parashihet që Ministria e Mbrojtjes të lirohet nga pagesa e tatimeve dhe taksave doganore për armatim dhe pajisje ushtarake me qëllim modernizimin e armatës së Republikës së Maqedonisë, tha Ministri i Mbrojtjes Zoran Jolevski. Këto ndryshime vijnë pas planit për modernizimin e armatës në pajtim me standardet e NATO-s, me qëras 2% nga prodhimi i brendshëm bruto duhet të destinohet për mbrojtje, ndërsa prej tyre 20% alokohen për modernizimin e ushtrisë. Për deputetët të LSDM-s është i kontestueshëm fakti që nuk ka numra për atë se sa mjete janë destinuar për modernizim dhe asa do të jetë lirimi tatimor. Goran Sugarevski tha se për LSDM-n procedura është e dyshimt dhe pas asaj fshehet ndonjë biznes. Nuk duhet të hiqen taksa doganore dhe TVSH-a sepse buxheti sillet para fillimit të vitit. Por çfarë ndodh me atë buxhet? Parshikon të holla në pajtim me programin e NATO-s, prej 2.3 në 2.5% të prodhimit të brendshëm bruto, dhe këtë duhet të destinon për ushtrim. Por ju çfarë bëni? Keni prej 1.2 deri 1.4% dhe çdo ndodh më pas. Të hollat e para që merren nga ribalansi i buxhetit janë pikërisht nga kjo. Nga kjo shohim se synimi i VMRO-dhe-KMN-s për antarësimin në NATO është deklarativ. Ilija Dimovski tha se është domosdoshme që ky plan të miratohet dhe se për këtë plan ka punuar ekip prej 100 ekspertësh. Dimovski akuzoi LSDM-n për mosvotimin e planit për blerje të armatimit, veçanërisht siç tha, në kushtet të krizës së sigurisë në Evropë. Site nashi sosedi të gjithë shqinët tanë bëjnë armatim. Maqedonia balafaqohet me krizë të sigurisë e cila që nga viti 2001 është më i madhi deri më sot. Politika e bërjes lojra dhe të jetuarit në një botë dhe tregime fiktive se dikush nga kjo dhe të përfiton të ilegalisht është pa përgjeshmëri e skajshme, jo seriozitet dhe sjellje jo shtetërore. Në leq ka ndryshim edhe të një neni, që parashikon lirim nga të vëshëja në lartësi prej 5% për ulljen e shpenzimeve të pjesarëve të RM-s për zgjidhjen e çështjes së banimit në kuadër të projektet RM-ja shtëpia ime. Për këtë leq duhet të votojnë 82 deputet ose 2. Ndërkohë rifillimi me punë i kombinatit Jugokrom sot ka nxitur reagimin e lëvizjes për reforma PDSH. Zëdhënës i kësaj partie Elmir Sejfullaj tha se vendimi i qeverisë që të rifilloj me punë ky kombinat është marrëzi e radhës e një klase politike. Sipas tij, kjo qeverisje VMRO-DPMNE-s dhe BDI-s është dëshmuar se është jo humane. Kjo parti bëri thirrje qytetarëve, ambientalistëve dhe organizatat qeveritare që të ngrenë zërin dhe të mos rrinë duar kryq. LRPDSH thotë se është vendim absurd rihapja e Jugokromit pa vendosjen e filtrave. Zëdhënës i kësaj partie Elmir Sejfullaj përmendi edhe shifrat të sipas të cilëve gjatë pauzës së Jugokromit në Tetov ka pasur 40% rënje të ndotjes në ajër të grimcave PM10. Problemet infrastrukturore në Tetov sot ka bërë që të reagoj forumi ilirinor i lëvizjes Besa Tetov. Të rinjtë e kësaj partie përmes një aksioni simbolik i kanë bërë thirrje kryetares së komunës së Tetovës Teuta Arifi se nuk ka përmbushur premtimet elektorale. Sipas tyre, nëse dikur kryetaria e komunës zhvillonte fushatën elektorale duke i rrethuar gropat e hapura në rrugët e komunës së Tetovës, ata thanë se sot rinia lëvizjes Besa e ka ftuar që bashkarisht ta bëjnë të njëjtën gjë, për t'ia rikujtuar se pushteti në qeverisjen lokale u ndërrua, por gropat mbetën të njëjta. Megjithëse kanë shkuar deri tek ndërtesa e komunës së Tetovës dhe kanë kërkuar takim me kryetaren Teuta Arifi, kjo e fundit ka refuzuar t'i takojë të rinjtë e forumit rinor të lëvizjes Besa.
Instituti për Demokraci dhe Fondacioni Konrad Adenauer sot promovuan web portalin Arkivi Zgjedhor i Zgjedhjeve në Maqedoni që nga viti 1990 deri më sot. Qëllimi i këtij projekti është që të grumbullohen në një vend të gjitha dokumentet dhe të dhënat e të gjitha proceseve zgjedhore dhe që të ketë qasje më të lehtë në informim. Të gjitha dokumentet dhe të dhënat e cikleve zgjedhore që nga zgjedhjet e para të vitit 1990 e deri në zgjedhjet e fundit të vitit 2014 tani mund t'i gjejmë në web portalin Arkiva Zgjedhore. Instituti për Demokraci në një periudhë prej 6 muajve ka arritur të grumbulloj 300 dokumente nga të gjitha cikle zgjedhore që nga shpallja e pavarësisë së Maqedonisë. Nga ky institut thonë se iniciativa për krijimin e arkivit të zgjedhjeve del nga mos ekzistimi i arkivit zyrtar shtetror të gjitha dokumenteve dhe të dhënave për ciklet zgjedhore. Sipas kryetarit të Institutit për Demokraci, Marko Troshanski, ky projekt ka për qëllim që në një vend të mbledh të gjitha dokumentet e qasshme në procese zgjedhore në vend që nga zgjedhjet e para. Ideja tani bëshe da gi sobereme sita raspoložljivi. Ideja jonë ishte që të mbledhim të gjitha dokumentet që janë në dispozicion në lidhje me zgjedhjet që nga fillimi i pavarësisë së Republikës së Maqedonisë e deri më sot. Nuk arritëm në përgjithësi, kuptohet një pjesë e madhe mungojnë, mirë po në përgjithësi kemi përfshirë 300 dokumente. Përfaqësuesi i Fondacionit Konrad Adenauer, Johannes Raj, theksoi se ky projekt është një rëndësie të veçantë, pasi që sipas tij do t'i shërbej shoqërisë për t'i rikujtuar ciklet zgjedhore. Me rëndësi të madhe janë arkivat, bibliotekat dhe muzet, sepse ato për shoqërinë dhe shtetin janë të ashtu quajtura institucionet të kujtesës dhe kjo do të thotë që ai që e di historinë e vetë mund të ndërtoj të ardhmen e ti. Të gjitha dokumentet dhe të dhënat në arkivin e zgjedhjeve janë darë në 7 seksione, duke përfshirë dokumentet për publikimin e zgjedhjeve, listën zgjedhore, listën e kandidatëve, rezultatet nga zgjedhjet, raport për zgjedhjet, raporte nga vëzhgues të organizatave ndërkombëtare dhe të vendit dhe ligjet për zgjedhjet. Drejtoria e të ardhurave publike ka bllokuar zhirëllogarinë e radiotelevizionit të Maqedonisë. Siç bëhet e ditur, ditën e nesërme do të bëhen publike në mënyra zyrtare arsyet e këtij veprimi të drejtorisë të të hirave publike. Nuk ka ndonjë informacion se sa është borxhi dhe arsyet e sakta që drejtoria e të ardhurave publike ka ndërmarrë këtë hap ndaj radiotelevizionit të Maqedonisë. Ndërkat shkoi e fundit një kohë të gjatë ndodhet në listën e borxhinjeve më të mëdhej. Lidhur atë qeveria në mbrëmje ka mbajtur një mbledhje emergjente. ZDNS-i qeverisë Muhamet Hoxha theksoi për televizionin 21 se qeveria ka shqyrtuar informatën për riprogramin e borxhit të radiotelevizionit të Maqedonisë ka ndaj drejtorisë së të hirave publike dhe pas kësaj është miratuar konkluzioni që kjo drejtori të filloj dhe të zbatoj procedurën për shtyrjen e borxhit tatimor në përputhje me ligjin për procedurë tatimore. Siç mësohet, kjo mazë do të mundësoj servisit publik që borxhin ta paguaj përmes KST-ve. Ndërpritet seanca gjyqësore për Kumanovën. Familjarët kërkojnë ndihmë nga ambasada e Kosovës. Anulohet gjyqi për Puç, Zaev dhe Gruevski shkëmbejnë akuza. Izet Mexhiti, kryqi çmendorie vëmëror DPMNE-s, Gruevski, deklarata e Mexhitit fushat parazgjedhore. Kriza me refugjatët, Donald Tusk i Komisionit Evropian viziton Shkupin.
Ndoqët magazinën informative 21 Live News pas pak në emisionin 10 minuta, dhe të mund të ndiqni intervjistën me Bekim Kadriu, profesor universitar. Shikim të këndshëm.